Andrian Bleta, fitues I trofeut të Shkoda e Ndorë 2021 për mosha 45 vjeç e Sipër. Urime. Faleminderit. Një shek kënaqësi e madhe. Një emocionuese me Shkodarin Andi Bilali? Po, po, po. Andi Bilali, shumë lojtar i mirë, ka bërë surprizë gjatë gjithë turneut. Jo rastësisht, sepse gjatë vitit ka fitu Andi Bilali turne të tjerë që janë zhvilluar këtu në Shkodër. Jemi miq, shok, lojtar simpatik shumë. Ishte në avantaj Bilali në setën e parë për ju e përmbyset. Ky është edhe tenisi. Cila ishte arma juaj më e fortë? Ky ishte edhe tenisi në fund të muhabetit. Përmbysja vjen atëherë kur secili fiton qetësinë më shumë. Do. Sa vite keni që merreni me tenis? Po, kam luajtur që I vogël. Kam rreth 20 vjet që e kam pa ndërprerje fare tenis. Ju lodh? Jemi mësuar me lodhin, po s'e lodhim më mirë lejmë atëherë, nuk lëvizim. Tiana në finale me dy tenistë. Njëri mori vendin e dytë dhe ju vendin e parë. Po, po largoni me një trofe për në Tiranë, po ja, tjetër po me përfitim të tjerë. Që besoj që fitore është edhe vendi dytë dhe Senadi me Mironin që luajtën në U35 kanë bërë një lojë spektakolare, shumë bukur. Besoj që u kënaqën të gjithë duke parë edhe finalen tonë dhe finalen e Senadit me Mironin. Një turnej për të mbajtur mend ky si vetmik në midisë Te jetë komode, por edhe me kundështar të fort. Këtë radhë, kjo kupa e Shkodrës ka një shije shumë më speciale, sepse është kompleks I ri, me të gjitha kushtet, me gjithë sportistë, dëshamirë, rivalitet, mikpritje, gjitha bashkë nësë kanë qenë. Kjo është fitore e parë për Bletën? Jo, kam pat dhe fitore tjera. Në Shkodrë kam qenë para 3 vjetës, kam qenë finalist, nuk munda do të ta fitoj, dolem vënd dytë. Kam fitu trofet tjera në Tiranë. Ndërkohë për vazhdimësinë, projektet të dhe? Vazhdimësinë, projektet janë sa më shumë turne, aq më shumë fitore, rivaliteti është gjojë mirë, sporti është gjojë mirë, ishala dhe komplekse tjera dhe më të mira akoma, në qofë. Leta, faleminderit dhe suksese. Shumë faleminderit dhe juve. Karrierën tuaj sportive në tenis. Shumë faleminderit.